edhe domethënë kur shikoj kur më qem domethënë do shkojmë brapa domethënë kur shikoj kur shkoj në fshatin tim edhe shikoj një vend pa rrugë asnjë lloj infrastrukture për një jetë njerëzore domethënë është të qartë me lot. Është një krim, domethënë që është bërë, domethënë sepse, domethënë shteti nuk besoi që i ka munguar një fond për të ndërtuar 10 kilometra rrugë, e kupton. Edhe kur e bëj këtë krahasim se ku ishte ulur ai njerëzim atje, ishte ulur mbi flori, mbi bakër, mbi para, mbi pasuri. Edhe sot e kësaj, aty kanë vdek njërës ka 50 dhe mosha mesatare 57, 58, 60, vjeqa, duke harë dhena dhe. Edhe sot njërës dhe tyre, ata që kanë ngelur, nuk kanë një rrugë. Ndana ime që është 90 vjeqa sot, për një ambulancë mund të vdesi kolaj, shumë kolaj, dhe më thënë. Edhe kjo është, ndoshta e prishat e rridhojnë e bisjetës, po ja, Shqipëria, dhe më thënë, mjë tjeta ka pas bakë. Nuk jam në gjendje të them tani se kam pasur edhe njerëz që kanë punuar në gjeologji, njerëz nga shtëpia ime që kanë qenë mjeshtra shpimi. Mendoj që Monella ka një sasi bakri të pasur që specialist gjerman e kanë konsideruar si një rrjedhje njerëzore, por nuk besoj kur janë bërë studimet, domethënë edhe ka qenë projektuar për të bërë në gjegjën në Gojan, në gjegjën të mirëditës, po të pukës në hartën e vjetër, ka qenë menduar për të bërë një fabrikë pasurimi, për të hapur një travel bank ose një tunel i madh në Toksor, që do ta mbledhë të gjitha të pasuri të asaj të Munellës, pasuri bakri, domethënë. Po aty pastaj me ardhin e pasares, po themi demokracisë, në 90-ën asgjë nuk ka lëviz. Kanë ardhur sa firma fantazma dhe kanë hikë, po nuk besoj se kanë një gjë, domethënë konkrete.